Për shkak të kushteve atmosferike me rreshje të ndendura shiu, është shtyr shembja me eksploziv e pallatit 6-kaçësh 1062 në Durrës, që ndodhet në lagjen numër 7 pranë drejtorisë së policisë. Duke ju kërkuar ndjes banorve të zonës, ju bëjmë dije se për shkak të kushteve atmosferike, rreshjeve të shiut dhe shkarkesave elektrike që ndikojnë në masat e sigurisë teknike, shembja e kontrolluar me ekskluziv e pallatit 6-katësh 1062 që ndodhet në lagjen numër 7 prapa drejtorisë së policisë nuk do të realizohet sot, por do të kryhet ditën e premte në datë 22 maj. Specialistët e IKMT-s kanë marrë të gjitha masat e sigurisë për kryerjen pa dëme të shpërthimit. Megjithatë, për arsye sigurie, njoftohen të gjithë banorët e banesave dhe subjekte që ndodhen aty pranë pallatit në një rreze 300 metra nga vendi i ngjarjes së shpërthimit, që ditën e premte ora 12 deri në orën 17 të lënë hapur dritare dhe dyert banesat dhe subjektet e tyre për të shmangur valën goditëse, të ulin në dysheme, televizorët dhe kompjuterat dhe të largohen nga banesa dhe subjektet e tyre bëjnë me dije në një njoftim specialistët e IKMT-s.